Mbi 100 super oferta në të gjithë rjetin Alp Market. Chicken Farm, zogi freskët, 1 kg, 275 lek. Kaçkaval Lope Delvina, 1 kg, 659 lek. Vitam Soft, 99 lek. Philadelphia, krem djathi, 189 lek. Salam Turist EHV, 209 lek. Parisier EHV, 1 kg, 475 lek. Molto, 29 lek. Milka Chocolat, 100 gram, 89 lek. Nesquik Qeral, 369 lek. Shampo Flokësh Botanic Therapy, 269 lek. Petal, letër higjenike, 8 rulo, 179 lek. Vixan 74 larje plus Perwall 900 ml falas, 1299 lek. Nxitoni të përfitoni dhe të kurseni deri më datën 16 shtator. Alp Market, gjithçka për ju.